Ha? Ha, ha ma ku jeni, se se t'ju po në motër? Ku jeni? Po si ju du njerëzit juve, o shoko. Unë prit se jam i qik qakurdum, se do du me shku me vu mi një lloj baze aty ku duhen. E masani, a dini vetë, o Mikel, ku je të shif shambyth, ku je të baf shallap, ku je më i dashnoja ime preferume, si je një me rim. A, me di se na qave kokën madhe për zotin e madh. Po futu mik ne ulu. Hajde. He, e fort nënë motër. E, e fort ishte rëp shtëpia. Ai, Altini. He, pas ke ardhë, pse s'ke qua pere? Pse s'ke qua pere për të punë i gjojë? Pasha rëp të ne kam marru burgun e, po për pres pa fajësie. Da kam kisha dalë me dalë me kohë. Jo, më çajola është aty. Ka, nuk është jole, më çajole. Ja më burr çajole si qit motrën. Sa ken haram i qifsha jena të psu fare, plak pa gjumë. Jena derdh kështu prish fare, si i bjen. Respekte për gjithë pozitivat, ju rrit zoti familjen. Ju negativat, ju qifsha nerin e motrës. O, rëp qima! A do a pishket limonatën, më? Alo. Alo, Lushnja. Ha më inë, ma pas ka hek followerin e ti? Ha, kurv TikTok-u qifsha familjen. Kush ma ka hek mu followerin nga këto? Nga këto që kam qenë kështu, që hysha më live, ja qifsha familjen, ja qifsha rëp. Ja shkërdhefsha motrën pill. Ta qif fari motrën ty. Respekte. Ti që the fare bole. Oj. A moj të daleshe? Hajde më di se më shpi ma bënë burgun malore. Ik më për qa që ky karë më kry më për qa ma fuzish na. I ka të pjedhë rëp shtasim kari. A fillon ta rap të rëpshimat. Gucci live, ma more karin goj për respekt. Ha më ku jeni, se t'ju pa në në modë. O, pill motra! O negativa, o rëpshima. I go ti o noku, i go noku se qeke me foto, i se digjeneri familjen, o pill rëpsh. I go po mos më ve mu kuror kari, qa, për kuror jam, pill duke mu ty, barikarist. Rëpshim. Kozako ka me më hangër karin. Me më hangër që të pol. Me më hangër që të pol. Me më hangër që të pol kari. Kozako të ta haj. Shumë shpejt. Ka mundësi. Sa i ka gjatë mirë se i bërë reklama, unë s'bëj reklama. Ha i gëzuar, respekte për gjithë pozitiva. Rëp pill negativa. Oh, pill mate, su qiva familjen! Mos mu duk një kënej. S'ka vend tu fare për negativat. Që ka kjo, që ka kjo travestiti Greqis, Dionisia, që emri ka në në modë Dionisia, jo be Dionis, qivi motrën. Me rrësh në në motra ka morë. E morë me rrësh për këtë shpirtin tem, për këtë sa të pi. Më piva bravën, pjeshkë. Hajde moj si qive motrën me rëp shpije. Oj ti, nuk del në në motra, mbyll në banjë, rëp të motrat. Qive motrën. Sham ka gjetë mua shoku. Pa mirë më se ta shiko s'do tjeta me dalë, s'do në vllazën, unë s'jam legen me nxjerr, me zër, me prembes. E kupton? Jo më se ka ka bark, po s'del mër burrë, s'ka hall shumë. Mu të jam njeri më i famshëm gjithë republikat e botave. Si shtypi që ke pjellë motë, ma mësoni pak nga në motë, qatë shtypi që do? Qatë shtypi se filloj që ke muzikë? A? Qatë shtypi, karin? Qatë shtypi me vazhdu që ke muzikë, se s'di në motë ma përdor? Okej. Oh yes. Oh yeah. Hey, si ta pas zoti rris. Coming, I feeling coming. Si bua kërvati rëpë motrat. Si ta pas zoti rris në në motër. Me muzikë me sene. Hajde të nimi se s'ngjohesh. Hajde dil. Respekt, e pas që ka ra TikTok-u plak, mirë ka ra audienca pak. Pas gjuhës gishtë dhe mo kush vari karin. Që kjo, e shafëm ka fiksim që kjo rëp. Që kjo Jonida, po do jetë nej... Që nga mashkull, apo qa është kjo Jonida? Që nga mashkull më duket, apo ja, jo mëse kishë shumë follower. Respekte. Rëpte e motët, i vdeks familja rrenë si kush është më i famshmi gjithë republikat e botës, në për Shqipëri. O ti Vince, se shajte, o ti qifsha motrën. O pshim! O pill motrë! Se shane qifsha familje të vafsha motrën më karë. O plak, o ke frikë nënë në motër. Unë i përshëndesim gjithë durrsakët, gjithë që jetojnë në Durrës, respekti i tu fort, apo tash unë jetoj vetëm në Durrës. Përshëndesim me gjithë vetë e Shqipërisë, kudo që janë. A kupton, i ka pill motër me që i këtë pill rëpsh. A gjonar, pill rëpsh, mos e hidh mo. Rëp të mota dje o shok ishte nami, si ishe flamuj, ose disha gjë isha kajnë ishte. O qia motrën i tup çuna nënë motër, jam njeri i mirë rëp shtëpi, jam i vujtë më por palem dun mu. Me pa kush kozakun, ku në rrugë, o pill rëp që thënë. Mu, o legjendë të thënë, o mos t'haje kajë si ja shim rëp më të mirit. Vë vë me makinë, a e ki pa dje si qa bëhet për mu se di ti. Ha? Da mbyllim, da mbyllim, pa e pe dje qa u bëtë, e. Di di e shkathi, di me kameneti ta në kësha gojën tane. Respekt i rujtë zoti, isha sot në Kukës në në motor, me 63, që kam bona për Kukës? Benzine, veteta, rëp shpije, rëp në pillë rrenë, si që osëm të rrenë. Ja ku i ke Kuksian shtu, a ka Kuksian shtu, se 4700 vetë, ja shifshe për 100 vetë, do jenë Kuksian që janë mërë në Kuks. E kam po foto, kam po foto që ty kam tallë karin, do video, do gjona të bukura. Kush ishte po, që tha njoni, Clinton. Unë jam bo bro, thotë, respekte. I përshëndesim Kuksian. Se na nip në Kuksi për ne gjona në motë, a kupton? Edhe mos pëlqen nip, ka njerëz mirë se na duan, a kupton, do të mi respektu apo jo shpirt. Po da mbylli pra. A e pesi rishë ti si princesha që në vend parë. He, si bëj, au, ule gazin. O, më kapi barë kur për shpisë. Për i zoti, ju i zoti dhe juve. 63-shin e kam kështu në në motë. Me dish ma amor nesër temin e maj. E dërzoj atë të bardhën me 63-shin, po ishte shia motë 63-shin. Me bë me hyrë në servis 2000 euro do minimumi. Po çfarë thotë ju shoku? Respekt ju rrit zoti për gjithë njerëzit e mirë që më keni suportuar, se s'më keni harruar një vit. Apo do një priv zoti marr. Është gjë e madhe kjo, kupton respekt i madh o shoku, se shia mo kush e rrok karin me me menu për ty se ku çka kam bën, shia mo se ku kam shëru njerëz, unë s'kam bën shërime, po thjesht kam bën energji pozitive, jam munu me shpirt e me zemër, kam harxhu shumë lek për me bë me qesh juve për më argëtu i çik. Edhe mi hup kohën, ju kam vlerësu shumë gjithmonë, ju kam lexu komentet sa pa më lë shprehemi shifsha nonën tash jam konferencë për shtyp. Pa më lë pa tani tash vje keq. Më lë më shpreh me njerëz në modë se mos më qenë që do s'kisha njoft ju unë. Si do të kisha njoft ju unë? Fama po të vetën tani mos ja shqipin në sams muhabetin. Sa më që ki pjellë motër, më po kush më shajti më. Shtejnë, lange, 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 lange. Po sot më lanë rado, por mbyllë, mbyllë, thot. Po qa keni mërë për Gucci 8000 veta, Gucci. Ua, ju shifsha motrat! Se s'ju pyti kush. Pse na rruni kajnë e burë? Mo ma rruni kajnë si lo babarin. Që janë qëto më për që fame kanë rëp, që që ca famoze gjakë shumë, ta vetëm live. Që janë motrën pjellë. Qa të bëja të çuna, të lutem ke përputhët apo ke Big Brother? Se e di unë, po ma dhat llafin ju nënë motër, ju më sëpërtoni rëp shpije. Je king, respekt, shumë faleminderit. I vdek familja rrenë si qofë se jam vetëm. Po pse e sharap kuqe kam unë varikars? Qa varikaristi? Shu i kam sharap të zezë në në motër. Sharap të kuqe jam zi. Qa kam vetëm, se rrëtë ka jam unë më në hotel vetëm, flej makinë, qirë. Na e ka po zoti risk, rëp. Në bika, më fut ke bigo, thënë këto. A të futëm ke bigo, ku të futëm një? Po vaj më le si s'jep, si njep një qerapt. Si i shive motrën. Respekt, ju rujtë zoti. Ta piva për zotin, fal. Në në modë se kam fut shumë burga, kupton edhe du mi shfrytzu këto momente kështu. A kupton çfarë dole përpara. Me fut qital me se si transvestit në në motër. A futim si të varikariste. O qifsha paska tabel. Ha moj. Ha qif sharap ty an, angeneta. Angeneta të qif sharap. Oj, kurv Kosove! Gresën, po, Gresa është, jam të ishi mbyll Gresën. O Gresa, ku je? Hale më i merë në gojë, o Gres. Jam të alon shtatzënë Gresën. Dy herë e kam po dhe tani. A ku ta bo zoti rri sa banon? Mamma, ti vuoi nata mamma? Dove sei, mamma? Ti vuoi nata, per favore, mamma? Ah, që jam, motë, në jenë knete, jam e qa knete. Po që, a do të dërgu ku jam, sa kohë të se po më hakar, ja. Qa për qa të pyesi, se s'pju kuptoj. Ku më pa lakaj me ku si shive motrën. Ku është do më ardhë vije më plak, në pjesë të somës, të bëhet që të bëhet. Pse gjatë rritë, rritë më sheva, më ja kam qira, pa kam nejtë në burg i mbyllë, më 36 mbyllë si varikarist. Shpresa nënë motër, shpresa kasa, si e ka që ke bo pornostar. Respekt i rujtë zoti. 5 minuta me orë më dorë, ja qifsha nënë dhe mbyllë. Sa shkoj ora një fiks kam për ta mbyllë. 5 minuta. Po ti s'ku të dash para kamerës. Po di me ulë shtriu. Ta ktheva kamën këtë tjetër. Sa po jatën ti e di se unë s'pres në besë o shpirt. Ti e di se unë të du shumë. Vdek shumë për ty, ti më ma ke limtëru jetën, më ke ndryshu 100%. E se du të ma mbyllë për të shpi, s'kam që mi ba. S'ka faj në motër, se jem, ta shi, ja kupton. Ka dy orë të nejtë në banjë. Si ja mu fika automati në motër. Po të me vazhdu me po dhe i stërvitin e gjonë, shpër se kena ra keq robt. Fillim të dy bashkë. Ti bo që ke për të bo për vifet, unë bëj për kratë. Qa kemi? Nga piva o Ricard. Oh, shtë ka po zoti rrisna në motor. Oh, ku ishe, ku je, pjellë sa me. A më një që karrikë nga pas nejtër, të motor, karrikë hegri. Që ku jam tani në karrikë, qia motrën. Në kulltuk. Ha, muj! Po të thash për 3 minutë donë. Me shku një. Shej momentit lali, në dy shigur për të shpisë maksimum. Ku jeni mër horra, s'pju shof për të motrat. Ku jeni horrat? Ku jeni Po mos të më dalë me ftyrë. S'do me vlla tjetra. Se do bëj, do bëj pa besi. Kur do vishin dibër, me qefe kam marrë kaj kompleksi lala atje. Po të shohim si ta bëj zoti marr. Si të na ke shkruajt zoti na ke bërë risk. A dy minuta më re. Ha ha, sa mi mile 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 mile. Mile mile. Pa ça mile mile se vari kare, nëse mos më shëqen këto ku të kisha njoftun ty leshte. Po në marrë se do rrimë i qikë me këto. Po marova në në motër, marova rëp shpije. Ja, do psu këtë më rëp shpije. Alizina po na tha, po kështu takat kam në në motër, po shty zhivin e shty fuqishëm. Nis një Kshu jam, kshu linda, kshu do jem. Pak në O Toni, ku e ta qifsha motrën, o Ton, ta shkërdhefsha familjen, ti qifsha që të kesh voglat mëdhaja, ti shkërdhefsha pulet, ti qi pulet në byll, ta qi mocën në pjellë motrën, ja fus gishtin në pjellë, në byll mocës, e ta lesh ta zonja bështy byllën, edhe ja fus gishtin se mos më ja blloku tapen. O, pjellë motre! O të qifsha familjen, o motër qim. Po pse shamë të qifsha, ki qenë hajdut, ki qenë s'ki qenë, po kam qenë për pjellë motre. Tani çdo njeri e bon gabime në jetë. Bon një, dy, tre, pak rëndësi ka i bardhë dhe i zi. Qa rëp qimi? Ha, rëp qimi, thot ki qenë hajdut, po qa, po mos e qenë përdhunus, motër qim. O pjellë motre! Do të qi rëp si në zgjova njerëz nga hoteli. Rëp shkërdhym. Usër, usër, 8, 48, 0, 41. O, pill motre! O, qifsha familjen! Ua që kërdhefsha motrën. Qa thot ky njoni, qa hoteli është sot? Ja qifsha rob ti vdek familja që ose ka bo 10 euro ky. Mos hap derën ti më. Se jam të tërgu dhomën. Shife edhe me telefon rob të motra. Shife. Ha ha, na ka bo zoti risk rob. Shife atje banjën në motër. Shife atje banjën në motër. Shife atje.